Ndërsa ato do diskutojnë. Është e qiltër, po thua. Është shumë e qiltër. Ndërsa ato pak a shumë diskutojnë në një gjë kështu. Kjo qiltërsia do ta pengoj apo do jetë avantazh në këtë lojë? Them se do jetë avantazh. Do heci. Do ta vlerësojnë njerëzit. Po. Do ta vlerësojnë qytetarët. Besoj. Besoj se po. Se fjara nuk është, fjara i ka gjitha mundësitë. E kuptoj. Ja të keke. Ja ngrem pak regjia të shojmë, me sa po shop po ham, po ham në këto momente ajo, po ha ca patatina. Vëshime është këshu e jo. Po që dy fije patatina, që do më bëjmë? Po 2, 3, 4. Kur fletë të bi lau. Lifestyle, lau, lifestyle. Lau, që dhe lëtë bërë? Po talë. Falë, që për hanën, për e do në si ju më që... Jo, nuk është lifestyle, e që për hanën. Nuk jarë, që kështë të nënte që dollin që më rrujka? Që është kërë, që dillë që më rrujka? Su të janë? Që që tjenë me? Si me rrujka? Më në zëtë se ka kam vite, vite, dritë, lërë. Si ka shtë të tjenë ashtu? Pa, është me model, jo, jo, s'ka një ide, jo. Êshtë su të janë, është dhe rripi. E për qërë duhet i rrëjë, për bukurit? Pyshti më antoj që e ka bërë. Për modelë, më për modelë. Më kanë, kur i hekë, a më nekë anë e rrëjpi, duhet me kam punë më atë rrëjpi, për shumë, më dëmë një hekë? Jo, jo, jem të pëjtë, për zotën se më duhet tëllë. Të vashë, e ke këtu, si ke këtu. Apo i ke këtu. Si mund të akesh këtu dhe mës të akesh këtu? Po dirë, shtë Kjo është ekstra, kjo rrypi këtu është ekstra. Këto janë. Që kishe të fejtë që po bëshë? Nuk rritë do të gjatë, ullur. Biset interesante, me pas që po qeshnit, zonja Violeta. Nuk ju pëlqeu, besoj kjo pjesë. Qëpar me nduat, qëpar i duhet atë ideali me rrypin e? Tanja i nuk mund të flasë për mendimin e ti. Pa tjetër, pa tjetër. Se tani, asë pra te time nuk mund të flasë. Sa ta ka mendit e vetë, ashe nuk e di se qa do bëhet dhe për një orë. Ziskutohet. Janë gjera... Ju jepni mendimin tua, ju jeni gjyshja e kjarës, jam e sigur që të gjitha ta që në ndjekin këto momente, e vlerësojnë shumë, ju e doni shumë se vëndyshim, edhe doni më të mirën e saj. Kështu që nuk ka asgjë për... Mendimit të tyre të bëjnë si të duon. Neve nuk, ne mbështesim kjarën, mendimet e saj le të vazhdojë.